Mbeturinat e shumta shihen çdo ditë përgjatë pedonales nga ura vjetër e Bunës deri në zonën e Shirokës, ndërsa mbetjet nuk mungojnë edhe në krahun tjetër të rrugës. Kontenierët e mbetjeve pastrohen rrallë, por ato janë edhe të dëmtuar ku detyrimisht mbeturinat bien në tokë. Sipas qytetarëve, bashkia duhet të marrë masa urgjente për pastrimin e mbeturinave, pasi prania e mbeturinave largon qytetarët apo vizitorët e huaj nga kjo zonë. Në Shkodër prani edhe 100 vjet se të uhen për mbeturinat. Në fakt edhe nga bashkia duhet të marrë masa, duhet me mu njërës, ki hufin që i hedhën në rëhën me mu gjoba, me po njërësit me rëhën, a marrë, për unë botë se hëvehën. Masa urgjente nga bashkia me marrë, urgjente, se është një perla e Shkodrës që pak vetë kanë ardhë sa duhen me ardhë. Përveç negativisht, kjo e frenon edhe qytetarin me ardhë në këtë zonë, edhe fshatarin ose malësorin, gjdo qytetar, pra gjdo turist ose gjdo ashu që me ardhë me kalu disa orë të bukra këtu në perlen e Shkodrës të në dashtën. Shumë keq, jo vetëm zona Shirokës, për gjdo zonë është katastrofë. Na jena jetë përgjegjshëm, edhe dyta edhe bashkia me mledhë si duhet, jemi lanë mu ba mullar e mu qelpë. Kjo pedonale nga ura vjetër e Bunës dhe deri në Shirok frekuentohet nga shumë qytetarë në mëngjes dhe në orët e pasdites, por mbeturinat e pranishme e krijon një pamje të shëmtuar për këtë zonë. Me afrimin e sinës së verës vizitohet edhe nga shumë turistë huaj, të cilët ndeshen me një imazh as pak normal.